Policia e Kosovës tha sot se ka ulme 25% praninë e saj në dhe për rreth ndërtesave të komunave në veri të vendit të banuar me shumicë serbe si pjesë e përpjekjeve për shtensionimin e situatës. Kjo është hera dytë e uljes së pranisë policore që tashmë ka përgjysmuar forcat në veri, pasi qeveria e Kosovës tha më një mëtë korrekt se është pajtuar për një gjë të tillë dhe të mbështes bajtjen e zgjidhjeve të reja në katër komunat me shumicë serbe. Pajtimi u arrit më 10 korrik në Bratislavë në një takim ndërmjet krye negociatorit të Kosovës Besnik Bislimi dhe të dërguarit evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Vendimi për uljen e dytë të pranisë policore pasoi këshillimin ndërmjet policisë së Kosovës, misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit dhe forcave paqëruese të NATO-s. Kryeministri Albin Kurti tha sot se Kosova po e zbatën me përgjithësi dhe seriozitet marrëveshjen Bratislavës në funksion të kërkesave të Bashkimit Evropian nga 3 qershori të këtij viti për stensionim të situatës. Ai shkroi në rrjetet sociale se konstatimi i përbashkët me faktorët ndërkombëtar për përmirësimin e dukshëm të nivelit të paqes dhe sigurisë në veri dëshmon për stensionim të qartë, duke nënvizuar se Kosova është e kujdesshme për potencialin e tensionimit të sërishëm të situatës për shkak të deklaratave që nxisin urrëtitë dhe agresiviteti politik e shtetëror i Serbisë. Kryeministri Kurti tha se nuk do të ketë zvoglim të përnjëhershëm dhe as të menjëhershëm të pranisë së policisë, por vetëm graduale e proporcionale dhe se zvoglimi vjen për pranim policore në ndërtesat komunale dhe rrëdhinat e tyre, e jo për verjun e vendit ku ka ende sfida e punë për sundim të plotë të rendit e ligjit. I dërguari i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak tha se mirëpret vendimin e qeverisë Kosovës që sipas tij ky është një hap i rëndësishëm drejt tensionimit të plotë të situatës në veri të Kosovës. Tensionet u rritën në fund të muajit maj, kur kryetarët shqiptarë të komunave veriore të Kosovës morën detyrën me mbështetjen e policisë pas zgjedhjeve lokale të muajit prill, të cilat u bojkotuan nga serbët, që kërkojnë zbatimin e një marrëveshje të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian për më shumë veçqeverisje. Diplomacia perëndimore që atëherë ka kërkuar uljen e tensioneve përmes pezullimit të operacioneve policore në veri, zhvendosjen e kryetarëve të komunave në zyra alternative dhe shpalljen e zgjedhjeve të parakoshme me pjesëmarrje të pakushtë të serbëve të Kosovës. Janë dy rrugë për të mundësuar shpallin e zgjedhjeve të reja përmes dorëheqjeve të kryetarëve aktual dhe peticionit që sipas autoritetit në Kosovë do të ishte mënyrë më demokratike dhe do të siguronte pjesëmarrjen e serbëve në zgjedhje. Qeveria e Kosovës është vënë në përpjekje për të siguruar bazën ligjore për mbajtjen e zgjedhjeve, duke hartuar një dokument që do të mundësonte qytetarëve të komunave shkarkimin e kryetarëve të tyre përmes një peticioni. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, tha sot gjatë një vizite në komunën e Istokut, rreth 80 kilometra në perëndim të Prishtinës, se institucionet e vendit tashmë kanë vullnet për mbajtjen e zgjedhjeve në katër komunat në veri të vendit. Tani duhet edhe serbët në këto komuna të tregojnë vullnetin për pjesëmarrje në zgjedhje dhe mbi të gjitha Serbia duhet ta dëshmojë, gjë që nuk e ka dëshmuar akoma, që nuk do të ndërhyjë ilegalisht, siç ka bërë në të kaluarën, në zgjedhje që mbahen në komunat e Republikës së Kosovës. Presidenti Osmani bëri thirrje partnerëve perëndimor që të parandalojnë ndërhyrjen e Serbisë në zgjedhjet të ardhshme që pritet të mbahen në veri të Kosovës, ndërhyrje këto që sipas presidentit shpeshherë kanë përfunduar me dhunë e friksim të qytetarëve të asaj pjese. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.